Të dashur miq, mirëmëngjesi, mirë se vini në panorama e mëngjesit. Edhe për mëngjesin e sotëm do të qëndrojmë së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me të gjitha rubrikat e programit të ditës së sotme. Me zhvillime të fundit, ngjarje dhe informacione, me pasqyrime të lajmeve të cilat ne i përcjellim në çdo moment në Panorama Televizion, me të ftuar të cilët do të ndajnë historinë e tyre, me Angelën në terren, me Vox Popet për të kuptuar se çfarë mendojnë qytetarët për sa i përket pyetjes së ditës. Dhe duke nisur edhe me historinë e mëngjesit, një histori të cilën ne tashmë kemi bërë edhe rutinë për të dhënë qoftë motivimin e ditës apo për të dërguar ato mesazhet e fshehura që fjalët në fakt na japin sa herë që ne lexojmë apo dëgjojmë diçka. Një djalë shqiptar kishte shkuar me studime në Itali. Ai punonte deri vonë në mënyrë që të përballonte shpenzimet e veta dhe të mos i rëndonte prindrit e tij. Në mbrëmje, kur po kthehej nga puna, një vajzë italiane i tha: "Të lutem, a mund të më shoqërosh sa të shkoj në stacionin e trenit, sepse kam frikë në këtë orë të natës." Edhe pse i raskapitur, djali pranoi dhe i tha: "Sigurisht zonj, po të shoqëroj." Vajza po mundoi të hapte një bisedë me të, por ai ishte aq i lodhur saqë nuk po i kthente përgjigje. Gjithsesi, detyrën e shoqëruesit po e bënte më së miri. Kur u afruan tek stacioni, vajza e falenderoi duke i thënë: "Faleminderit shumë që më solle. Italia është mbushur plot me shqiptarë dhe ke frikë të ecësh natën në rrugët e Italisë." Këtë herë djali nuk duroi dhe e theu heshtjen e tij: "Zonju shënderuar, edhe unë shqiptar jam dhe siç e shikon, nuk të bëra asgjë. Madje as të ktheva përgjigje." Më mirë syrës sanami, thot populli, kështu që për gjithë shqiptarët që janë duke na ndjekur në diaspor dhe kudo tjetër, është vërtet më mirë syrës sanami, sepse shqiptarët e kanë treguar kudo që janë dhe kudo ku kanë shkelur që kanë bërë punë shumë të mira, kanë bërë paruar në karrierën e tyre dhe kanë bërë gjërat siç duhet bëhen. Që ka raste sporadike, absolutisht që kanë, ne të gjithë nuk kemi njësoj dhe nuk mund të jemi vlerë matse për gjitha përgjegjësitë që rëndojnë në formë personale. Megjithatë, kjo ishte historia e mëngjesit. Ora shënon 7:33 minuta. Ju them edhe një herë mirëmëngjes gjithë ju që jeni duke na ndjekur në Panorama Televizion. Së bashku tani shkojmë tek shtypi i ditës. Do të nisim me gazetën Panorama me titull kryesor për të përditshmen e sotme, të cilën ju e gjeni edhe në çdo pikëshitje të gazetave në vend. Ishte përndjekurit lista e re kushtet për të përfituar dëm shpërblimin. Tre shëgjimtarët e ishte përndjekurve politik në periudhën e regjimit komunist, të cilët nuk jetojnë më, duhet bëjnë gati deri në shtator 5 dokumentet e kërkuara me qëllim që të përfitojnë dëm shpërblimin. Ministria e Financave ka caktuar 3 muaj e fat për plotësimin e dosjes me dokumentacionin e kërkuar për të lëvruar këstin e radhës. Gazeta publikon edhe sot listën me emrat e përfituesve e gjeni në faqen 15 të gazetës Panorama për ditën e sotme. Në Shqipëri nuk mund të ketë feude apo bajraqe, balla të fortët nuk mund të dalin mbi ligjin. Në faqen 8, ministri brendshëm takim me strukturat e policisë në Lezhë. Spak i sekuestron 4 apartamente dhe 2 llogari bankare, Ahmetaj u bë reprezalje në familjen time. Dyshohet se i shiti fiktivisht, BKH kontrollon 7 banesat e ish-ministrit në Lalës e Tiranë, përfshir edhe atë të babait të partneres. Eurodeputeti grek takon Belerin, lirojeni po pengoni integrimin. Në faqen 6 të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkencat sociale, lishensa, lista me emrat e 685 mësuesve në provim shteti, gjeni materialin e plot në faqen 16 dhe 17 të gazetës Panorama për ditën e sotme. Neurokirurgia shqiptare në faqet kryesore të shtypit botëror nga mentor Petrella, në faqet 18 dhe 19. Spak kërkon arrestimin e tij, birn fundjavat e luksit të Ahmetajt
me parate inceneratorve në faqen 2 të së përditshmes të sotme. Ndërsa ne vjojmë edhe me të tjerë tituj, shkojmë tek hapësira opinionet e ditës nga Genspolo të vërtetat e hidhura shqiptare në Parlamentin Europian një vit më parë në shënimin të vërtetat e hidhura shqiptare sot në Parlamentin vion materiali në faqen 20. Nga profesor doktor Arben Malaj, Kosova duhet të merrte pjesë në takimin informal në Tiranë. Nuk mund të zgjidhin problemet duke përdorur të njëjtën mendësi. Familja dhe debatin mbi seksualitetin me fëmijët nga Agim Baçi në faqen 21 vjen opinioni tjetër i ditës, ndërsa këto ishin titujt nga gazeta Panorama, të cilën ju e gjeni pranë çdo pikëshitje të gazetave në vend, ndërsa ne vijojmë me gazetën shqiptare me të tjerë tituj të përditësuar. Spak sekuestron 4 apartamente, Ahmetaj reprezalje në familje. Prokuroria gjetëm dokumente me interes për hetimin Ahmetaj, u qarkullua lajmi i rem për 1.8 milion euro. Bëm reprezalje nga 82 vjeç e poshtë. Ish zëvendës kryeministri, pleqshve ju kanë marrë edhe celularët në kërkim të provave. Jemi në faqen 18 me opinionin e ditës nga Gjergj Gjerebara, problem i ri ekonomik i vendit, qeveria e pa aftë për të shpenzuar. Opinioni tjetër i ditës nga Gazment Demoli, shoqëri cop-cop. Ora shënon 7:37 minuta, ndërsa ne jemi në transmetim të drejt për drejt, vjojmë edhe me të tjerë tituj, jemi në faqen 4. Ta ulant bala në Shkodër e Lezhë në Shqipëri nuk mund të ketë feude e bajraqe dhe të fort mbi ligjin. Titut pra kryesor nga Gazeta Shqiptare. Mediu heqdor nga gjykimi shkurtuar në GJKO, avokatët kemi prova të reja, duhet ekspertizë për shpërthimin në faqen 8. Shkojmë në faqen 3, mocion me debat me Ramën në kuvent, majoransa rëzon dy kërkesat e Partisë Demokratike, Bardhi, Parlamenti, Dyqan, i Zotos dhe i Mërtirit në faqen 6 dhe në faqen 7. Vjojmë me të tjerë tituj në faqen 8, mas sigurie, kërkoj lirin, apeli gjykokos, lënë qëli, i shkreun e bashkisë Durësit, Vangjush, Dakon. Diploma peng për 5 vite, Komisioni Edukimit miraton projekt ligjin për studentët e mjekësisë në faqen 10 të Gazetës Shqiptare për ditën e sotme. Ndërsa do të vijojmë edhe me të tjerë tituj, Komisioni Shëndetësisë miraton projekt ligjin sërish për kanabisin mjekësor, rrëzohet propozimi i braçes në faqen 9. Vijojmë me të tjerë tituj. Pronat 3876 dosjet me pronarët që kompensohen sa para merë se cili në faqen 20 dhe 23 të Gazetës Shqiptare për ditën e sotme. I hedhim edhe një vështrim faqes par, kjo është faqe par e Gazetës Shqiptare, por në brendësit të saj ju gjeni materialet të plota për t'i lexuar përse i përket mëngjesit të sotëm. Leximi i gazetave gjithmonë shoqërohet edhe me indjesi shumë të këndshme për konsumimin e një kafe apo komentimin e këtyre të fundit me miqt apo shokët tuaj. Nëse ju kanë bërë përshtypje materialet apo përcjelljen e lajmit, gjithmonë është e rëndësishme që nëse ne kuptojmë diçka apo marrim një informacion, ta përcjellim edhe tek të tjerët. E lexova tek Gazeta Shqiptare apo e lexova tek Gazeta Panorama e kështu me radhë. Vjojmë me të tjerë informacione, qëndrojmë tek Radio Evropa e Lirë me titull kryesor nga logjistika deri në psikologji, efektet e shpërthimit të urës së krimes. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i shtohen dy kompani europiane të vëzhgimit në listën e zez. Jemi kështu me lajmet e minutave të fundit, çfarë ka ndodhur gjatë 24 orëve në vendin ton, rajon, por edhe në botë. Stoltenberg takohet të mërkurën me Vučićin në Bruxelles. Kurti po nisim t'ua hapim rrugën zgjedhjeve të parakoshme në veri të vendit. Në Shqipëri sekuestrohen 6 prona të Arben Ahmetajt.
Pas takimit me Osmanin, veteranët paralajmërojnë protesta kundër ligjit për pagën minimale. Gjykata Romune ia zgjat arrestin shtëpiak Andreu Tate, ndërsa Kenya thotë se largimi I Rusisë nga marrëveshja për drithrat është thik pas shpine. Rusia thotë se ura e Krimes është rihapur pjesërisht. Shkojmë me të tjerë tituj në kërkim të freskis në Prishtinë, në fakt të këtë pamje te për të këndshme, edhe pse situata nuk një gjanë e tilë për shkak të temperaturave të larta, qoftë në Kosovë, në vendin tonë, në Itali, Greqia, po Spanjë, Spanja, Greqia dhe Italia, po përballen edhe me zjarre masive të cilat cënojnë sigurinë e vendit, ndërsa pritet që dita e sotme dhe dita e nesërme të paktën në vendin tonë të jenë dy ditë më të nxehta për sa I përket në krahasim me ditët e mëparshme, do të cënojnë temperatura deri në 42 gradë Celsius, kështu që rekomandohet që gjatë pikut të vapës ju të qëndroni në familjet tuaja për të mos lëvizur, sidomos për personat që kanë probleme të ndryshme dhe sëmundje bashkëshoqëruese. Temperaturat nuk janë rritur vetëm në vendin tonë, por edhe në vende të tjera, siç unë përmenda, jo vetëm në Greqi, në Spanjë, po në Itali, por edhe në vende të tjera, jemi në sezonin veror, kështu që edhe vitin që në Lampas kishim pak a shumë të njëjta temperatura dhe nuk ka pse na bën kaq shumë përshtypje që temperaturat janë të larta, megjithatë kujdesi duhet jetë nga njëri vit në tjetrin më I shtuar për shkak edhe të ndërgjegjësimit masiv që ne kemi për ndryshimet klimatike. Vjojmë edhe me disa tituj të tjerë nga Radio Evropa e Lirë, Kosova merr masa për të penguar për hapjen e murtajës afrikane të derit. Ky është një material të cilin ju e gjeni pra tek Radio Evropa e Lirë, këto dhe shumë tituj të tjerë. Shkojmë në krahun e djathtë të portalit me informacionet kryesore. Shohim se cilat janë titujt e tjerë. Trump thotë se pret të paditet për trazirat në Kongres. Çfarë dihet për pezullimin e eksportit të armëve nga Serbia? Vjojmë edhe me të tjerë tituj të përditësuar, Europa përgatitet për kulmin e të nxehtit, ndërsa bota shënon temperatura rekord, gjë që ne kemi thënë dhe do vjojmë t'i japim absolutisht vëmendje. Ora shënon 7:43 minuta, shkojmë me njëherë tek Deutsche Welle me të tjerë tituj nga e përditshme e sotme për të kuptuar se cilat janë lajmet që janë pasqyruar në Deutsche Welle. Pa lejen e Kforit, dronët beraktar nuk lejohet të përdoren. Janë dronët në fakt që janë bler nga Kosova me ndim të Turqisë. Nuk dihet ende se cilat kanë qenë fondet që janë përdorur për të bler dronët beraktar, nëse kanë qenë fondet të mbledhura nga vetë qytetarët, një nismë e cila ka filluar 2 vite më përpara në shtetin e Kosovës. Dhuna në sport, qendra e këshillimit Safe Sport, sportistë të shtum ndeshen me dhunë gjatë sportit për të hapur një qendër të pavarur këshillimi në Berlin. Shohim të tjerë tituj, varfëria në Gjermani, bankat ushqimore në limite, bankat ushqimore në nevojë, çmime gjithnjë në rritje, gjithnjë më së shumti refugjat, gjithnjë e më pak donacione. Edhe në Gjermani ndihet ndjeshëm inflacioni dhe një tjetër problem që po përballet Gjermania ka të bëjë me fuqinë punëtore, duke qenë që ka fuqitë reduktuar punëtore Gjermania po nxitet dhe politikat e saj të brendshme por edhe jashtëme në bashkëpunim me vende të tjera siç është edhe Shqipëria, duke nxitur marrjen dhe largimin masiv të rinjve nga vende që kanë nevojë për të punuar apo për të rritur rrogun e tyre apo për një mirëqenie sociale më të lartë. Kushti në fakt më I madh që ka pasur Turqia dhe më I rëndësishëm ka qenë gjuha gjermane dhe këtë të fundit si një kusht primar që Gjermania e ka pasur, tashmë e ka tejkaluar qytetarë të ndryshëm që duan të punojnë në Gjermani mund të shkojnë drejt saj edhe me nivelin e parë të anglishtes apo duke mos e ditur gjuhën dhe duke e mësuar atje, duke qenë që Gjermania po përballet pra me inflacionin, po bën lëvizje të shumta për të përthithur sa më shumë punonjës nga vende të ndryshme dhe një ndër këto vende edhe Shqipëria. Kritika për mosgjatjen e marrëveshjes për drithrat, njoftimi I Kremlinit për mosgjatjen e marrëveshjes për drithrat shoqërohet me kritika të ashpra në mbar botën. Shohim nëse kemi titujt e tjerë të përditësuar.
Rusia ndërpret marrëveshjen për drithrat nga Ukraina, ka qenë ky një vendim I datës 17, në datën 17 të këtij viti ndërpritej marrëveshja për drithrat dhe ende nuk u arrit një marrëveshje tjetër, pavarësisht që shtetet ndryshme kontribuan në diskutimin për të pasur një marrëveshje midis vendeve pra Rusisë dhe Ukrainës, ka qenë shtetet ndryshme që kanë ndikuar për të lëbuar për të pasur një marrëveshje të re, megjithatë kjo marrëveshje nuk është ende e arritur, pritet se çfarë do të ndodhi në ditët në vijim. Vjojmë me zërin e Amerikës me të tjerë tituj Escobar, Kosova të jetë më e përkushtuar për shtensionimin e situatës në veri. I dërguar I Amerikan për Ballkanin Perëndimor, tha se shtensionimi situatës në veri duhet pasohet me zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Washington përfaqësues të serbëve të Kosovës akuzojnë qeverin Kurti për dëmtim të besimit mes dy komuniteteve. Gjua e kryebashkiakut Erjon Veliaj nga gazetares Ola Dzama ngjallë reagime. Tiranë sekuestrohen apartamente dhe llogari bankare të Ahmetaj duke shkuar edhe tek llogarit e babait të tij apo edhe personave të babait të së dashurës së tij apo edhe tek persona të tjerë. Rusia godet Odesën për herë të dytë radhazi. Michigan akuza ndaj 16 elektoralëve të rem për zotin Trump. Vjojme të tjerë tituj, ish presidenti Panamas dënohet me mbi 10 vite burg. Kosova dhe Serbia të mërkurën në Bruxelles për uljen e tensioneve dhe marrëveshjeve të normalizimit. Personi ndaluar në Korenë e Veriut është ushtar Amerikan, bëhet pra fjalë për një person të ndaluar në këtë zonë, I cili ka qenë shtetas Amerikan. Protestuesit në Izrael blokojnë autostradat dhe stacionet e trenave. Shohim edhe të tjera informacione, deklaratën e Trump thotë se është objektiv I hetimit në përpjekjet për të përmbysur zgjedhjet e vitit 2020. Shqipëria po përballet me një val të rritjeve të temperaturave dhe jo vetëm Shqipëria, siç e kanë përmendur edhe vende të tjera. Ligjvënësit amerikanë synojnë kufizimin e përsisë reaktore të Kinës dhe hibrid, zhvillimet në veri të Kosovës rrisin shkallën e keq informimit. Këto ishin titujt nga zëri I Amerikës për ditën e sotme. Mirëmëngjes për gjithë ju që jeni zgjuar në këtë moment edhe sa po keni hapur ekranin e Panorama Televizion. Ne jemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me gjitha rubrikat dhe informacionet të përcjella për gjithë ju që jeni njerëz të mëngjeseve. Shumë e rëndësishme që ti jesh njëri I mëngjeseve për ta nisur ditën sa më mbar, për të mos humbur kohë. Duke nisur ditën sa më herët, ke edhe më shumë mundësi për të bërë më shumë gjëra në të përditshmen tënde. Ora është 7:48 minuta në këtë moment ne shkojmë tek RTK, Radio Televizioni Kombëtar I Kosovës me titujt e përditësuar se çfarë ka ndodhur në shtetin tonë më të afërt Kosovën. Bislimi dhe Petković takohen në Bruxelles, fluks fokus implementimi I marrëveshjes. Vazhdon dëshmin në speciale oficeri britanik që shërbeu në Kosovë. Shkojmë me lajmet kryesore. Sot moti kryesisht me diell, Instituti Hidrometeorologjik I Kosovës njofton se sot në Kosovë mbahet moti kryesisht me diell dhe nuk është vetëm diell, por është një diell përvëlues në fakt. Shkojmë me të tjerë informacione nga RTK, Televizioni Kombëtar I Kosovës, Escobar do dik kërcënim për të gjithë rajonin. Gjithashtu një tjetër deklaratë e Escobar, Rusia mbetet kërcënim serioz për sigurinë rajonale. Analistët komentojnë raportimin e Escobarit në Kongresin Amerikan. Vjojmë informacione të tjera, Ken Kosova është partnere e rëndësishme e SHBA-s. SHBA-ja duhet të qëndrojë me Kosovën, të tjera deklarata, ndërsa Escobar ka edhe një tjetër thirrje, Serbia bart pasoja nëse nuk mban zotimin për zgjedhjet në veri të vendit. Këto ishin titujt nga RTK, Radio Televizioni Kombëtar I Kosovës me gjithçka për të informuar qytetarët në çdo moment të ditës, ndërsa do të vijojmë në këtë moment me temperaturat në vendin ton për të kuptuar se si paraqiten ato edhe për sa I përket ditës së sotme. I nxehti përvolues vijon edhe ditën e sotme të jetë prezent në Tiranë, por edhe në të gjitha qytetet e Shqipërisë, madje edhe në qytetet më veriore apo juglindore, aty ku temperaturat gjithnjë kanë pasur tendencën për të qenë në ulje absolutisht për shkak të terrenit të tyre malor, e megjithatë moti parashikohet të jetë
kthjellët në gjithë territorin e vendit, vranësirat mund të jenë të pakta dhe kalimtare në veri lindje të vendit tonë. Gjithashtu për ditën e sotme pritet që temperaturat të shkojnë sipas shërbimit meteorologjik ushtarak deri në 41-42 gradë Celsius. Pra, nëse I referohemi në një të përgjithshme të temperaturave, në zonat malore, temperatura minimale 17 gradë Celsius dhe maksimale 37 gradë Celsius, në zonat e ulta temperatura maksimale për sot shkon në 42 gradë Celsius dhe minimale në 19 dhe në zonat bregdetare temperatura minimale shkon në vlerën 23-39 gradë Celsius. Këto pra përsa I përket temperaturave të përgjithshme në vendin tonë, në këto momente shkurtimisht do të shkojmë në reklama, ora është në 7:51 minuta, pas pak rikthehemi në studio, një pauzë në reklama dhe lidhemi me Angelën në teren për sa I përket çështjes së ditës. Për të diskutuar dhe në fakt le të hapim edhe për të gjithë qytetarët që janë duke na ndjekur. Temat familjare na ndikojnë të gjithëve dhe pavarësisht që në pamje të parë, në duket parë mund të duken të thjeshta, mund duken halle të cilat I përkasin vetëm familjes dhe nuk ka çfarë na duhet me të tjerët, por kur e diskutojmë më pas ose kur jemi në tavolina të hapura me miq dhe shok, diskutojmë gjithmonë kush duhet ketë drejt në një rast debati. Pra kemi një debat në familje, duhet mbajmë anën e personit që është fajtor dhe mund të jetë në këtë rast vjera dhe nusja. Dy pole të cilat gjithmonë komentohen, megjithse koha ka kaluar, gjërat kanë avancuar, tashmë nuk kemi më në kohën kur duhet të marrim të drejtën me thikë dhe të ngrejmë ato shpatat për të luftuar, tani njerëzit duhet përdorin sa më shumë logjikën për të kuptuar se ku duhet të tërhiqen dhe ku duhet të vazhdojnë të marrin të drejtat e tyre. Megjithatë, kjo është pyetja që ne do të kemi për të diskutuar së bashku me Angelën Terem, por edhe me qytetarët që janë duke na ndjekur, ju mund telefononi në çdo moment në numrat tanë telefonit edhe mund dërgoni edhe komentet apo mesazhet tuaja për sa I përket pyetjes së ditës. Shkojmë në reklamë, rikthehemi pas pak në studio.